Babies, mirë se erdhët në kanalin tim. Në videon e sotme, siç e shikoni edhe nga titulli, unë do të bëj sërish një reaction të një nga videot e mia, të cilin e kam postuar në YouTube rreth një vit më parë. Është një makeup tutorial, të cilën unë e kam bërë motrës time, pra është një makeup që e kam bërë motrës time. Dhe në atë video kam ndaluar disa gabime në makeup, të cilat tani, pasi ka kaluar domethënë kohë dhe unë kam mësuar dhe kam ndryshuar teknikën e bërjes së makeupit. Normalisht duke mësuar, kam kuptuar që ato gabime, ato lloj teknikash nuk duhet t'i bëj më. Dhe siç u kam thënë në videon që kam thënë këshilla për make-upin, kam thënë që do ta ndaj videon në dy parts, pra ku do të flas një pjesë për pjesën e fytyrës dhe në pjesën tjetër për sytë. Unë mendova që të mos ta bëj videon si një tip leksioni, por të vendos videon tim më përpara dhe të bëj reaction ku edhe të përmend këto gabime, mendoj se do duket dhe do të është më mirë. Dhe pa humbur kohë, do të vendos videon këtu në anë të ekranit dhe do shikojmë së bashku dhe do ta ndaj sa herë të kem diçka për të thënë në lidhje me make-upin që unë po bëj. Po shoh që videoja është rreth 3 minuta e pak sekonda e gjatë. Pra është një video ku mund të shoh, sepse edhe hapat që kam djekur, i kam, dhe më thënë, i kam treguar. Mbaj mund që në këtë video, dhe më thënë atë kohë që kam bërë video, mbaj mund që kam pasë provim dhe i kam bërë edhe make-upin, edhe gjirimin, edhe gjithë dhe gjërët për shumë pak kohë. Kam vendosur në fytyrën e motrës time, pudrën fondacinën e Kikos, dhe mendoj që nuk është fondatina ime preferuar, dhe mendoj që edhe në fytyrën e motrës time nuk është fondatina më e mirë, për arsye se nuk qëndron mirë në fytyrë, qëndron si me vija, nuk e di pse. Ndoshta është fondatina që nuk përshtatet me lëkurën. Diçka tjetër që vura re, do ta ndal pak videon, është unë nuk vendosa ndonjë primer, ndonjë krem poshtë. Nuk e dija kam bërë në atë kohë, nuk e mbaj mend, por në video nuk e tregova. Gjë që ne po marrim se çfarë është në video dhe mendoj që është gabim të mos vendosim një produkt hidratues, primer, përpara se të vendosim fondatinën, që edhe fondatina të duket mirë. Pra unë për momentin kam vendosur një krem hidratues në të gjithë fytyrën që fondatina të duket mirë se si duket tani. Një tjetër gabim shumë i madh që po vërejnë në të gjithë videon është mënyra e sfumimit të fondatinës. Mënyra e sfumimit të fondatinës. E cila është shumë e gabuar, nuk duhet sfumohet fondatina kështu, sikur po fshin fytyrën me një letër. Fondatina duhet sfumohet në këtë mënyrë që edhe të duket mirë edhe mos ngelin ato vijat, përveç fondatinës që nuk ishte preferime, të tjerat, dhe më thënë që krijojnë këto vijat edhe këto të ndërprejar në fytyrë, është për shkak të sfumimit super të gabuar, dhe dua të vazhdoj ta shoh videon dhe shpresoj të mos ta bëj këtë gjë edhe me pjesën tjetër, por më duket se kam bërë edhe me të gjitha gjërat këtë sfumimin e gabuar, dhe më thënë. Vazhdojmë shoh videon. Tani po shoh që po bëj vetuat, po konturoj vetuat, dhe një tjetër gabim që po shoh është që në momentin që i bëni make-up një personi, ndonjë familjar, ndonjë person që njit, apo nëse punoni në sallon për shembull, e bëni make-up. Është një tip sfinxheri që vendosen edhe dy gishtat dhe mbahet këtu që mos ta fshim fondatinën, mos të fshim konturin në momentin që po bëjmë vetuat. Dhe shoh që vetuat nuk janë super të mërshme, pra nuk janë të zeza kështu, por nuk janë as shumë mirë, nuk janë të konturuara mirë dhe nuk janë eksakte. Nuk janë, domethënë, më shumë mirë, por për një vit të gjysmë më parë mendoj që është okay. nuk është se dua të jap ndonjë këshill për këtë, po thjesht i konturojmë vetuat më mirë, mos përdorin shumë korrektor në momentin që po konturoj vetuat, sepse do të duket shumë bardhë këtu dhe duhet duket shumë naturali, nuk duhet duket ajo vija ndërprer. Edhe pjesa që thash që duhet vendosim dorën në një sfinxher ose në ato si pambuk, që të mos prishim edhe pjesën e make-upit që kemi bërë në zonën tjetër të fytyrës. Çfarë po mendon në momentin që vendosa korrektorin? Nuk e di, Por thjesht kam vendosur korrektor në të gjithë këtë pjesën e fytyrës këtu.
dhe kam sfumuar me të njëjtin sfinxher, sërish duke i dhënë për poshtë dhe nuk është fare sfumuar. Is that me? Për korrektorin. Nuk duhet asnjëherë të vendosim korrektorin në të gjithë këto pjesë në fytyrës tuaj dhe ta bëjmë të duket bardhë. Jo, duhet vendosim këtu në të njëjtën formë që e vendosa, por jo aq shumë dhe siç e shihni fondatina. Korrektori është shumë shumë i bardhë për lëkurën dhe më pas shoh që po vendos konturin në këtë pjesën këtu dhe po sfumërsohesh me të njëjtin sfinxher, pra do duket jo mirë, sepse korrektori nuk është e sfumuar mirë dhe në atë korrektor ka mbetur akoma, domethënë, produkt, në atë sfinxher po ka mbetur akoma produkt dhe po e sfumojmë dhe këtu do bëhet një lëmsh. Duhet përdorim për secilin produkt që vendosim në lëkurë, duhet përdorim sfinxher apo furçë të ndryshëm. Domethënë të ndryshme për shkak se do bëhet që produktet të përzihen së bashku dhe të mos japin atë cilësinë që ka produkti, mos ta jap në fytyrë ose në pjesën e syrit apo ku do e vendosësh në fytyrë. Do ta vazhdoj videon dhe të shoh se çfarë po ka ta ndis tjetër. Tani po bëj syt, po shoh që sa të marr një. Po shoh që në video un kam një furçë të tillë, që është super furçë e malle, për të sfumuar, pra është sa syri, për të sfumuar tonin e syrit. Mund të përdorim një furçë të tillë, në qoftë se do të vendosim një ngjyrë e cila është një ngjyrë tranzicioni shumë e hapur, por për të filluar një make-up, unë tani kam ndryshuar totalisht mënyrën e të bëjt make-upit, sepse filloj si, do të thënë, me ngjyrën më të rëndë, në pjesën e fundit të syrit, e sfumoj me një tjetër furçë e cila marr një ngjyrë më të lehtë, pra një nuancë më të lehtë dhe sfumoj për pjesën sipër. Arsye pse unë filloj me ngjyrën më të rëndë është sepse në momentin që vendos produkt likuid në pjesën e syrit është që të ngjitet ngjyra dhe në momentin që unë e kam mbuluar të gjithë pjesën e syrit, e kam mbuluar me ngjyrë tranzicionit, nuk do të mbetet produkt likuid që ngjyra tjetër, pra ngjyra e rëndë, siç i themi ne, ngjyra më e fortë të ngjitet dhe të sfumohet. Për këtë arsye u vendos ngjyrën e rëndë, e sfumoj dhe më pas vazhdoj më sipër me ngjyrën më të lehtë dhe nuk filloj asnjëherë me një furçë kaq shumë të madhe se sa e kam bërë aty, por filloj me një furçë të vogël si kjo. Dhe vazhdoj me një furçë të vogël tjetër sfumuese. Dhe vazhdoj me një furçë akoma më të vogël për të sfumuar dhe për të dukur të mirë, siç e kam sfumuar edhe këtu, pra kam filluar me ngjyrën dhe kam sfumuar. Kjo është një full cut crease, është një teknikë tjetër që aty se kam bërë. As nuk kam ditur domethënë ta realizoj. Por unë mendoj që përveç domethënë teknikave të gabuara, make-upi tek motrainime duket mirë, për shkak se nuk është ai make-up i rënd, nuk ka ngjyra e tjerë tjerë, përveç pjesës së fytyrës që nuk duket mirë dhe kjo duket. Pjesa e korrektorit nuk është e sfumuar mirë si edhe konturi. Edhe nuk ka bronzer as blush as highlight. Highlight ka, po ka shumë highlight dhe ka gjithë faqen. Duhet këtë highlight vetëm këtu, të ndriçoj këtu, tek pjesa e fundës apo këtu. Edhe pak tek vetulla. E fundit që po shoh po i vendos rimelin. Vendosa edhe eyeliner. Eyeliner nuk është se është keq, është një eyeliner i holl, është një eyeliner i cili nuk është se ka ndonjë zgjatim ose diçka. Dhe kam lyer edhe buzët me një produkt likuid. Në fund make-upi nuk është se duket shumë keq. Por siç thash, gabimet në sfumimin është shumë keq. Në sfumimin e pjesës së tonit të syrit, asnjëherë nuk duhet ta sfumojmë. Të marr këtë furçë, nuk duhet ta sfumojmë sepse nuk kshu. Por gjithmonë në të rrumbullakta dhe jo me këtë furçë kaq të madhe. Dhe siç e shikoni, videoja 3 minuta 17 sekonda arriti në fund. Unë mendoj që nga kjo video, duke parë këtë video dhe duke u dhënë reagimin tim, ju mësuat shumë gjëra që s'duhet të bëni në make-up.
C'est ça, mais mieux, tu as fait un tu as lui a fait un team et tu as fait un lui à Serge pour me mieux, tu as une vidéo. Je pense que la vidéo tu as pu le tuer, et je pense que tu as une information de ton son et ça me chante, que tu as part 2, tu as un peu de temps à te poster une vidéo. Dua që them shumë faleminderit që më ndoqët. Këto make-upin më ngjyra, mund të shkoni ta shikoni më afër në Instagramin tim. Dhe gjithashtu t'i bëni edhe like pse jo, dhe të komentoni që keni parë këtë video dhe jeni nga YouTube-i. Shumë faleminderit edhe një herë.